e të bëma të Serbisë në Kosovë. Qëllim madhori librit është që brezi ynë dhe brezat që vinë dhe të kenë përgjegjësinë për të përcjellë kujtimin e viktimave dhe të mbijetuarve të gjenocidit të Serbisë në Kosovë, që në mënyrë të përsëritur e ka përcjellë popullin tonë, sidomos gjatë luftës së fundit, duke e mbajtur shtetin serb ndërkombëtarisht përgjegjës për gjenocid, për krimin mbi krimet. Libri që e kemi përpara ka arritur që të dëshmoj dhe dokumentoj se gjenocidi i fundit i Serbisë në Kosovë nuk ndodhi pa paralajmërim. Ky është edhe thelbi i dokumentimit të krimit të gjenocidit e që e dallon atë nga krimet e tjera kundër njerëzimit. Detyra jonë që profesor dr. Bajrami e nisi mrekullueshëm me këtë studim është që të qojmë deri në fund ndërmarrjen e madhe për të mbajtur shtetin e Serbisë për gjegjes ndërkombëtarisht për gjenocid dhe të sigurohemi vetëm kështu që kur më të mos përsëritet e kaluara.